Sepse kullerat është rrezik mbyllje. Dhe po na thoshte edhe për emisionin tënd, që do të Po bësh. ku e morë duhesh? Projekt i ri? Me sa duket Benardi pas ka çuar një projekt Dalinës dhe ajo e ka pëlqyer. Pse kush është çift tjetër këtu? Po s'po kuptoj. Nuk jam më s'ka nuk jam. Aman se kanë fillu të gjithë janë bë çifte për famë. S'kishe pun montazh ti? Pa më thamë ti po nuk iki. Për çfarë them po? Për iden tonë, pro. Ore çfarë ide se ti nuk ke ide, je thjesht fiksuar në trurin tënd që do të bësh një gjë me mua dhe nuk ke asnjë lloj ide. Ç'do bëjmë? Do flasim me qiellin, me universin, me yjet. Të çuar Dalinës apo? Po ja çova. E kam pëlqyer keq fare. Po vërtet? Për zot. Atë. Gjesiana. Po si i takon zyrës së gazetarëve të di për sponsorat e programit tim me Benard? E, o Ema, hajde se nuk do bëjmë duet, po nuk e fitum këtë lojën. Do ta mendojmë diçka bashkë. Bëm filmove! Jo, pse ma bën këtë? Erdha vetëm për i gotë ujë. Mos i prek se janë për të gjithë, duhet i presim të gjithë. Po pse me çfarë rasti? Se di, kishte porosit Dalina diku dhe më tha merri pak. Oh, nice. Me çfarë janë? Gjitha me pistak janë. Janë gjitha me pistake, janë shumë të mira. Ah, që janë shumë mira këto. Na vajnë dalin të vallë? Po, Oh, qa arome. A, mos i prek, ka thënë Dalina, kështu që. Se Majo i mori. Po, di unë. Po. Hajde, Kostan, hajde i briosh, me që s'ka be gjë për darkë, si Alti dhe O Kristoli. zemra, po të qa darke, luks, kështu. Alta monda, komplet, që është i thot ka uri. Ishin shumë të mira. O si prek e dreq. Të hamë dhe në një gjë më bu. A do më falni pak mua? Po. Po mos më merr më, pra të thash mos më merr më në telefon, kemi mbaru punë. Po me kë po flet kjo? Mos më merr më në telefon. Ha, shpirta, se toksiciteti këtu do i helmoj dhe këto brioshët. Që janë interesante. Po, për çfarë mori për darkë më? Se ishim më të klikuar? Po tani më klikuar është dhe Fatosi me të tjerë, po si panë në një darkë kështu, fuqishme. O zemra nuk e kuptoj, nuk dua të të marr, Ua. nuk të merr më në telefon. E kemi sqaruar muhabet, nuk dua më të merr. Nuk dua të sqaroj asgjë me ty më. Po Klea, po ata sërëm këtë muhabet si njerëz më shpirt, pse bën kështu më? Ore nuk dua të sqaroj asgjë. Kam mbaruar. Nuk O Klea, hajde ta sqarojmë këtu më zemra ime. Hajde ta sqarojmë këtu mos ta marrë vesh gjithë vila, ma çfarë bën Ore kështu? nuk ma ndjen fare, nuk kam asgjë për të fshehur, ik tani. më? Zoti. Edhe i herë që do i themi. Që do i them, do shkojmë, do futna kështu serioz. Po do na pyesin. Është pse t'japim shpjegime ne për vendimin që merr Dalina. Po mirë, më ne na respektoj shefja, kush jena ne mos më respektu shefën, tash mos ja fut kot. Okej, po do mërzitet Fatosi. Po mirë, ma jena thirrë si dy ma të klikumi, do të me thirrë dhe Fatosi, më që me bë tash? Nejse, s'kemi pse japim shumë shpjegime. Unë kam marrë dreka edhe me koka shteti, jo ma me shefën si në hep rrogën. Mos më afroj, kandej. O Klea, hajde më zemra ime, Nuk po pse i dua, kanë më lëre hat. Po pse i kanë me vrapë, po prit. O Klea, Nuk dua ore më lëre hat, se pa nuk më dua ta të flas me sqarojmë pak, ty. më voro shpirt. Jo, o. Nuk kam asgjë për të sqaruar, ik më lëre hat. Po mirë, ma po pse hikeni? Ik mu largo, mos m'u afro. Po më shifje në sy, Nuk më- dua! O Klea, Jo! o Klea. Ik andej! Po pse ti ke më bro, të Ore ti ik andej po Po s'po se me lënë kështu lloj me para këtyre, më. Para O këtyre tjerë. Justin! Si o Justin, o Klea. Po ta moj. Pra? Ik andej po Klea, them! O zemër, po më dëgjoj pak. Nuk më dua si- të dëgjoj, a doja ti ike në Greqi me çuna. O zemra ime, po të... Që Greqi më do të... E kish kuptu më shpirt më. Nuk dua, ik merrni sa goca doni, ik andej më lëre ha! Po qa gozash më ku pyesu për goza përveç te, më o zemra ime, Ore më ik! O zemra, a ishe, a i pe mesazhet? I pasur me tha, i pe ti me tha me gjëra që janë me shaka më shpirt. Qa shaka e më ti qeshe? Nuk qesha më zemër. Qeshe, ik më lëre hat! Po nuk është normale kjo më shpirt që bën ti më. Unë s'futëm asnjëherë te grupi me ty me gozën, nuk le. O zemra, do ik në Greqi me çuna, ti ik merrni sa goca doni me vetëm lëre hat! Ore, a s'ishin ndarë këta? Ç'a po ndodh? Po bënim po. Ku merret vesh ta ndahen drek, pajtohen darkë, shkojnë në shtëpi Ore, bashkë. po këta u ndanë që të ndahen prapë? Se S'po kuptoj unë tani. Hajde merri vesh. Nuk e di. Ke më shumë pamje. Uuu, boft mirë. Oh, Si mirë jeni? Genti. Hajde Gent se të kemi blerë ca ëmbëlsira. Ti mi bleve? Po po unë të gjitha. Hëngra dhe unë një, nuk besoj se ke problem ti Jess, apo jo? Po jo mi ema Gent që është zemër gjërë. E di, me kemi bërë. Ironi ishte kjo. Po do që mbaje. So, më fal, për probleme çiftesh kemi nga i banjo për kace. Nuk tha askush, jo faleminderit. Mos na ngatroni punë. Thjesht po them. Po ironi, ti ironi këto, qa po boni? mo? Si lloj ironie, si lloj ironie. Mirëmëngjes. Hapi aty s'do mbytet. Edhe më duhesh dhe këtë sezon, ha Ha gjatë. mirë, ha mirë. Mëngjesi. Si jeni? Mëngjesi, po mirë, ju si jeni, ju ranë let ato kërkalecat ato. Jo, hëngrëm kaviar në fakt. Vdeksha unë më fal. Rrim në ham briosha. Se kush e solli brioshat? Dalina na i solli, po si u shkoi darka mbrëm? Mi bëft mirë një herë. Po juve si u shkoi biseda nëpër grupe? Sa han, sa flasin. Po që në darkë juve me Dalinën? Hiq Dy me... Dalinën. Për Dalinën, na pyet edhe ne sa problem, thjesht na vlerësoi duke qenë se jemi personazhet më të veçantë, ëndër s'dia ju ka rastis me ditë, na dyfishoi pak rrogën, po me shpirtin, Se beson në vërtet. jo, me shpirtin tim atë rritje rrogë do ta shpërndaj për ju të hani briosha për ditë. Ju, ju, T'ja mbyllim gojën në një farë mënyrë, a kupton? ju, i pas keni dhënë dark Dalinës, ju. Po pse do ta dini ju një herë çfarë bëjmë Pse ne? më pas janë çak të keqe ka mi dhënë shefës dark, siç na vlerëson ajo ne për shembull me shikueshmërinë dhe me rolet që na jepi e vlerësojmë ne mi dark I mi than, hajde Dalina ta hapim një Cilë darkë cilë sot. shikueshmëri more? Një sekond, për ty pe jerë brioshin, kaloj e poshtë, avash avash, po. Se i shpisha dhe unë dje, me medium rare biftek. Më raft pika, o Uf, zot. sa keq, ajo salca krokante. Bë more Me bë një herë. ja carosh. Po i përgjigjesh pyetjes time ama, po ja na shkalon. Jo, jo, i I sekond. ka ra po, keq. I ka ra I ka ra keq. keq karkaleti, si ka ra Jo, jo, karkalet nuk kam qenë mes Cila tares më shikueshmëri? shpirë. Kena hangër mish. Po, ma sot. Cilë shikueshmëri? Shikueshmërinë? Po. A s'ke telefon ti? Rrin burg ti besoj apo jo? Oh, klikimet e gjyshi zog. Gjyshi zog edhe kush leka janë të dy bashkë. Ata që i di gjithë Shqipëria. Po jo, me, jo, e di pse, sepse ju deri dje haheshit kështu prej leskash dhe tani bashkojeni Ne një vazhdojmë dark me hahemi, çfarë Dalinën. problemi Që do me keni thënë? ju? Fituesi e ka mendjen te fitorja, humsi te fituesi. Ne Kush kena janë mendjen te ajo fituesit? gjë. Ja, Kush janë populisti. fituesit? Po pse a nuk kemi ne dy më të klikuarit? Artemis, unë se kam ditë se ke nevojë Nuk e për dini ju syze. këtë, nuk e Artemis. dini këtë informacion. Shife, Vërtet? shife. Dyshe ma forcë. Po një të moment, qëndrosh një me moment, këmbë se po. si jeni... Ma vjen mirë për Kristallin që ka ngrënë atë mishin, po ti Aldi në lesh, ka medium rare, e hëngre për herë të parë s'të duket. Po plak, Lezha është vendi, Lezha Një moment se tha dy më të në klikuar dhe i kanë Lezhë, dhënë në Lezhë dra- qa dark. s'ka, ka perse ka deti pun kam, s'qa ka më gjesi. Një moment, un moment. Nga lesha në kamës erdhën. Do t'i jap Fatos, bamirësi një pyetje. E beson ti këtë që Kristalli dhe Aldi kanë nxjerr Dalinën për darkë? Po më dërgon gjë prallat e Nastradinit, çfarë janë këto muhabeta? Jo, e kam me vërtet sepse po thoshin që i kemi dhënë darkë megjithëse jemi më të klikuar dhe kështu këto budallishe. Mirë, vazhdoni programin, se për normal që se besoj kush i ha këto budallishe. Jo, e di pse, sepse ti je realisht ai më i klikuar, ja, dhe nuk të ftuan, nuk të thanë gjë. O, zemra, po ti kujton se më intereson mua? Unë kam klikimet e mia, kam njerëzit që më duan, ato nuk i blejnë dot edhe me 100 darka këto. Fatosi ka popullin, Fatosi ka popullin. Nëse Partia Fatosi do E fitojë. meritoj edhe ti o Fatos. O zemra mos kupto se e mërzitëm tani. O Fatos, të kam porosit sot o Fatos, një medium rare që të vite puna. Nëse Fatos mërzitesh, nuk mërzitesh ti telefonin e mbyllë xhan, kështu që. Ai ai gishti, ai gishti që po lëvizte, nuk. Fatosi e ha vetëm me Fatosi dymrerë. e ha Nese, pa bukën merak, vetëm, pa s'është merak. nevoja E po më thoni të vërtetën, darkë. ajo, e, ajo zuri gjumi dje në darkë. O të thënë. Që ju kanë bërë raste Ja. sy dhe më. Shumë mirë. Ka zënë top. Për ty e di unë e shpirt, po pak ta tjerë. Hajt, Ikim sepse dy ma kliku do flasin. E, ne po bëjmë planin. serviloseni tani. Jo, ne do bëjmë. Jo, jo, do bëjmë planin. Artemisa, nuk jena pse servilosin personi që ma i shikum, që e kanë vendos njerëzit, nuk e ke Do vendos bëjmë ti. planin dy Hajde, vjeçar të zemra, kompanisë. hajde. Okej. Vetëm mos e nis planin te grupi i gabum i WhatsAppit. Hajde, nesër, ha. Se na brave. Valli don me mbyt, e ti nuk po kthehesh. O Flori, që Na ka dhe ma të këndu pak. e, kena mbledhje, e? Po e di pa atë marrë gjithë montazhin e këtyre edhe. O Fatos, mori malli për mu. Pse, ku ke qenë? Ama, por se kishte qenë edhe ti ma i klikumi do kishe ardhur edhe ti te darka. po. Qa darkë më, ke fjalën për darkën e famshme? Jo, jo, i dark tjetër, ma pak e famshëm. O Se Flori, ç'të është bën? unë klikimet e kam, Aldi. Do vish ti të bëjmë në një emision bashkë, me qenë se përdor gjithmonë njerëz, ke asnjë emision tek pull, unë tek pull edhe jam prapë i klikuar. Shumë i aftë me përdor gjithë këto njerëz që i ka përzgjedh Dalina Buzi, shumë i aftë që i ka. Bravo, O aftësi Fatos, është dhe o ajo. Flori, ç'i të bë vëlla, ke shumë ne. Po më të kalimtar, po të mbaroj këtë dhe është të vi për mbledhje, po merret. Kalimtar. Atë emisionin që e ka pak a shumë dhe Fatosi. E, e, ka... Qa emisioni ka? Jo, Fatosi ka kalimtar 2.0, se e pa i den, i pëlqeu kështu të ketë emision tek, me histori njerëzore, tha, po e bëj edhe unë një. Po nuk ka problem, do anë gjithë, po. A po e dëgjon veten, a je serioz? Kalimtarët dy thot, a je larë me ndonjë kalimtar në ujvarti? Po ç'a lidhje Se me ka sa kjo, di unë Fatos? nuk je larë, e kupton? Jo, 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 Ti jo, s'ke parë asgjë nga emisioni dhe ti- thua që unë të kopjoj ty, e kupton se sa egoist dhe Nuk ta tha nuk njeri që- rrotullohet bota rreth ty o Po nuk Flor. për mua rrotullohet rreth meje, pa merak. Okej, Po. bravo, më vjen Po, mirë normal, që e the. Për ty nuk rrotullohet rreth teje. Jo. Okej, mirë. Do me thënë, O Fatos. pas gjithë këtyre gjërave të paktën shikoj një episod të plot dhe atëherë dil në përfundim. E kupton sa shumë mund thoya edhe unë për kollerat keni kopjuar WTF-n, gjë që e keni Po, bërë me qa- e qa po pyetje. merr hak ti tani? Po unë e pash dhe thash, ti s'ke parë asgjë dhe po thua, Po merr ke hak tani, apo kopjuar. merr hak Vetëm tani, se po. pe dy pleq aty. Kur i Po kam merr kapur hak. pleq në Ha. Vox Popet e Big Brotherit, Lere, ti Fatos. numëroje golat e Messit. Apo Po qa- dhe qa luan do e më thënë Messit kjo, Fatos, apo do më s'luan thënë kjo? akoma? Edhe kur numëroje golat ti merr njerëz të përgojë, çfarë do më thënë kjo që më përmend ti Si mua? njerëz në Për çfarë për çfarë e përmend këtë gjë? Si Shumë njerëz e në ulët. përgojë? E, dëgjoni pak. Thotë mua po. Qa njerëz në përgojë? O Fatos, ti Qa, kë njeri O ka Fatos, marrë o unë në gjithë përgojë? O Fatos, më fal pak Kë Fatos. njeri ka këtu në vil? Një Po jo, sekondë. po jashtë vile brenda vile. O Fatos, Po më është fal pak. profesioni im, ore. Ti i bien këtë kët emisionin që i përngja kalimtarëve jetë e bën nga inati sepse këto kanë pas kuller, do të thënë gjithë inatin e gjithë jetë ja plas Florit, po thu. Jo, mos Se kështu tre Mirë, nuk ka lidhje. Jam tu lanë shatër Nuk ka vend, thot. lidhje Je tu fare lanë- ti se ke parë. Kur ta shohësh, E kam unë besoj pa, te mor, gjykimi. Si jot. se kam pa, mor, tu Unë lanë besoj te aty. gjykimi jot. Të ujvara, mu duk si ma shumë një explorer në shkencë, natyrë, nuk kanë se më Po duk. pra, natyrë, ka, kalimtarët s'ka natyrë, ka vetëm njerëz që kalojnë. O, dhe Fatos, ikin. nuk Ashtu është- siç kalojnë ikin. Nuk është problemi vetëm tek ti, po mos merr me konceptin e emisionit tim, merr me tua. Po më tregon mua çfarë të bëj unë. Po ti po merresh me konceptin e emisionit tim. Po, je ti Unë po- s'të kam pyetur dhe s'kam bërë asnjë koment O, për Fatos, emisionin tënd. je ti që po agravohesh, po dëgjoj pak të butë. Ti, Je- pse je prek aq Unë shumë? nis Pse po preket? diçka dhe ti thua më ke kopjuar mua. What are Ore, you e Si talking? mund të mos reagoj unë? Unë dyshoj dhe fakti ti e bërë gjithë të gjën pa i tregu njeriu dhe kur të pyeta unë Po çfarë normal. është kjo, më the jo. As kujt si kam treguar, ka ardhë Desi, ka ardhë Kosti, as Misi dhe Kosti që i kam në emision si kam treguar. Kam dashur ta maj sekret derisa Dalina ta Po, po, aprovoj. E aprovoj, bëj A, men, rum. a mendon një sekondë, po, Hajde a mendon tani se s'ke gjithë dash- hyni gjithë. Nuk e dash ta shikoj Flori sepse do e mendoshe që po ban diçka As të Nuk e përngjashme. mendoja për Zotin kur e kur kur Se e më tha, duket. thash seriozisht e mendon këtë gjë? Po Kam Fatos, qeshur. disha ka, se ata idenë që po bën ti, e kam thënë unë që këtë vit e ndryshon kalendarin ta bëj ashtu. Tani nuk e bëj dot më se do thonë që ja Flori kopje Fatosin. Pra, ti mora idenë time, po Se dija që e po, kisha kjo më është ajo, burr. po, Edhe kjo është Gjeti ajo. dhe Artemisa kanë dhënë ide, do shkojmë nëpër fshatra, do kalojmë një ditë me njerëzit. Ore, Unë pa isha i problem. shkathët, e propozova i pari, u aprovua. Kjo s'do thotë që Gjesi dhe Artemisa do më thonë Po, mund ke po, po, kopjuar. për çfarë Unë se di vërtet? çfarë mendon ti në kokë. Po për çfarë jemi edhe dy luftarë nuk na shkon në përtit njëri tjetrit. Qetësi. Qetësohu pa. Qetësohu se O Fatos, mos ndoshta i ke kopju dhe ti idenë Gjesit dhe Artemisës dhe e ke shku i pari dhe e ke bën. Unë kam hyrë në ëndrat e Gjesit dhe Pa Artemisës. ti vetë më tha Gjesit dhe Po e Artemisës. kanë menduar, më burr, s'ja kanë thënë askujt. Ti Unë nga the ja ta kanë dija. thënë mor burr. A the Jo, ja jo, kanë e kanë thënë. menduar me njëra Ore, ky tjetrën. pari sekondë ti tha. E kanë menduar me njëra tjetrën dhe unë. Kur e kam parë që unë e kam aprovuar si ide, më ka thënë bravo O, që unë tregova mish pa më ra, katët. unë uroj të shkoj mbarë që po bën realisht ta uroj, po dhe unë do bëj diçka tjetër mbrapa më të mirë, kështu që mos keni qefi as, as ty as mua, kështu që pa më ra. Nuk ju Nuk ju shko dy lushnjarëve me bë debat. Jo, jo, ku. Nuk ju shkon. Fatosi- Kam respekt dhe për ty dhe për Fatosi Florën. e Unë di. nis diçka të re, kjo s'pëlqen Qetësohuni, kjo. qetësohuni. Merreni me punë Unë se të urova, do të unë. Tani që do shkojmë, është momenti perfekt që ta pyesësh për të bërë diçka tjetër, derisa të nisim këtë. Se do të bëj diçka tjetër. Ç'do të bësh derisa të nisim? Do fokusohem te kjo, më të bëj më të mirën te kjo gjëja, pse do të bëj diçka tjetër? Kështu e hum edhe herën e parë. Ti e di... Ne bëj gjëra tjera. Hi. Mund të Futemi? bëjmë? Hajde, po. Ç'të bëhet? Mirë. Ah. Duket se dy kështu që takohen sërish. Pse e bëni situatën weird? Po ishim neve, ky iku. Ku ikëm? Po ike pra se nuk e përballoj dot. Çfarë s'përballoj dot kritikën? Jo, më zëra, nuk përballoja dot që ti besoja të tjerët kështu. Merje Nëse. Nuk ka lidhje po nese. Ai projekti që më çove, është shumë interesant. Edhe nuk është diçka e re, sepse është diskutuar prej kohësh që ti kishe qef që të bënin një gjë bashkë, të dy, që çuditërisht edhe njerëzit e kërkojnë, çuditërisht domethënë, edhe njerëzit e kërkojnë. Kimia juaj është e qartë sepse është e vërtetë. Domethënë se jeni çift vërtet, nuk është e stisur. Uh, unë si njeri i penës më duket shumë fantastike të punoj me dy veta që realisht kanë kimi. Gjithmonë çiftet ecin. E një frikë është që nuk dua ta diskutoj shumë, por ja vlen të diskutohet, është fakti që ju jeni çift tani dhe jeni në entuziazmin e, e dashurisë tuaj. Në momentin që ndërtohet diçka me ju të dy si çift dhe investohet te kjo gjëja, pa dyshim juve duhet hyni këtu si profesionist. Që herë pas here, unë tek Blerta nuk e kam shumë merakun, por kam merakun tënd se ti je më emocional. Ky është një investim ku duhet jeni 100% aty bashkë si çift. Edhe sikur larg qoftë të ndodh një gjë, nuk mund të thyet kamera apo karrigja apo të, mos çohesh në mëngjes se s'du me i fol botës. E kam më shumë me ty Bernard. Ë tani ti e pe të pëlqeu ajo gjë? Jo, ajo është e bukur dhe unë kam qenë partizane pavarësisht se po jepja kohën e pjekjes, pra. Ne s'kemi ndër, a kemi ndërmend të ndahemi ndaj, domethënë së shpejti? Unë me unë me sa di unë jo, po. Ë? Jo, unë jo, Jo, se po di. Tani vetëm si mendon ti? Nuk e di akoma. Gjithsesi nga juve zbërgjërisha çfarë s'pritet. Po, po nuk jam unë ai që mbaj nap, po gjithsesi nëse. Okej. Do ta nisim E, ku që ta. Ë? Do ta do që ta nisim. Serialin? Jo, këtë zënkën. Zënkën, po, po kur dush. Po, nuk jam unë ajo që s'dije më para. Ja, shë? Mund të ruajmë disa energji për më vonë. Asnjë nuk e pëlqen faktin që ti ishe në rrezik edhe do vish me projekt të ri. Por unë mendoj, unë e besoj shumë edhe është për te. Po të ishte projekt tjetër, nuk do ta qasja. Por është ky projekt edhe unë besoj që je je shumë në në dhe jeni shumë të lezetshëm të dy. Kështu që unë besoj që ky do të mund të jetë një projekt fitues. Unë mezi po pres. Edhe faleminderit që i the të gjitha këto për një virgjëresh që të të dëgjoj. Prapë e ka me mua, po, po, nuk është se Ti je gjithmonë problemi. unë jam gjithmonë problemi. Problemi. Faleminderit. Ruajni energjinë. Po. Faleminderit. Faleminderit. Paçim. Mirë pafshim, ciao. Dëgjova. Hajde, hajde, dil. Dëgjova. E dëgjova, po. Jo, dëgjova, dëgjoj mirë. E dëgjove ti? Jo, dëgjove ti. Po si ka mundësi që do të kapesh me çdo gjë? Nuk po, dua të se je kapem, çmend, thjesht fare. fakti që ti je pasiguri nga o, luhatjet e tua të humorit, thotë shumë. Se jo, unë? Po ti direkt më akuzove mua, më. Po nuk të akuzova, po kështu është. Nuk nuk të akuzova, po për- fajin e ka ky. E o gjas. Po ha, por çfarë do bëjmë? Le, lem këtë lojën edhe do fillojmë live streamin. Çfarë do bëjmë aty? Live streami do jetë, ja, i kemi gjitha kushtet. Ato që edhe jemi- kërcejnë si kështu. Po do kërcejmë, do luajmë. Gjona, gjona. Aha, aha, po tjetër? Live streami i parë do hapet me ty dhe Klea. Jo, ro. Pse jo, mër? Po mos e se kam mirë muhabet ato bro për momentin. Po s'ka gjë më burr se e thirru Klean, se kështu jeni u çpërndam gjatë gjithë kohës. Po jo vëlla, me thënë drejtën thuj vet Klea s'më rëp shtëpi se s'mujëm me Nuk janë muhabet, nuk janë mos. Ore nuk ne, është më sa soj, burr, vëlla, çik më vështirë sqaroni, këtë radhë. sqaroni live këto lloj gjona. Jo, shok. Si jo. Po jo vëlla, se. Është muhabet më ndryshe o Gënd, besor. O, e ma si je? Ha. A do vish te live streami ti? Po më vi, po me ça tema? Po me tema të ndryshme do jetë uh, Justini dhe Klea. Mm. Po naj temë që më intereson, se... Temë që të intereson? Gjithë kjo çunë këtu nuk... Po do jemi, ma do luajmë, do kënojmë, ne kena të gjitha. Okej. Kitare, se Kërcejmë, kënojmë. Kush e kush e kush do jetë? Do jemi Justin, do jetë uh, Aldi, Flori ndoshta. Ah, Po kush e kush e kush të do jo. Si kush e kush e kush. Po nuk do nuk do jemi kakofoni, kurse nuk do të jenë shumë vetë. Po pse s'merr edhe Xhesin, se ti ngacmohesh me Xhesin? Ah. Ço po për ta. Po jo, më se nuk është se ngacmohem me Xhesin, thjesht jemi kështu, thjesht kalojmë mirë Mm. bashkë. Po, bravo. Kujdes, kujdes Genti se nuk je aq i urtë sa dukesh. Kujdes. Nëse do Hë? Që me, je, je, Gjoni, që me rastin e një vjetorit, do të bëjmë dhe një rikujtesë të daljeve të parë që nga audicionet. Po. Dhe kështu që, një sekond, që të gjithë ndihmoni Juri në përzgjedhjen e momenteve të tyre e të dorëzoni asaj për ta bërë gati reportazhin. Wow. O Desi, a do marrëm ne çmim më Desi? Aldi, një çmim ka dhe statistikisht më takon mua. Për Fatosin dorëtrokasin shokët e vet, po për mu dhe Krisin flasin shifrat. E kuptoj që që e keni solari, solari, solidarizum me Po, dashur. është objektive dhe më dorëtrokimin. Ora, kush i vendos? Vjen mirë pastaj kur bën gjëra njerëzit që si di. Që ke më i kesian po ti këtu? Ne na bon foto, pa dashje, po ti që si thua si herë, aty jem kurioz ma shumë. Më thira? Moj, po. Po pse qeshe, se unë s'e kisha me ty, do me thënë, nuk është se ta kam mbajt ty të fshehtë, ja kam mbajt të gjithë të fshehtë se nuk është asgjë akoma gati. E para qesha se Aldi flet vetëm dallishe, do të thënë, edhe e dyta, ideja është që mua nuk më duket shumë e drejtë Kesian që ma ke mbajt, nuk po them sekret, po që nuk ma ke thënë të paktën se ma Nuk e vjen di askush, nuk e di as e veç Ema e di, askush tjetër. E kuptoj, po ne të dyja ti e di shumë mirë që kemi një projekt pending bashkë. Po, që do bëhet. Që me shumë mundësi nuk po bëhet. Po se s'janë rrethanat, jo se s'do bëhet, s'ka lidhje. Po jo, po unë mendoj që ti duke e ditur që ne kemi një gjë pezull bashkë, dhe duke ditur nga ana tjetër që Aldi ka një javë që më është ngjitur dhe më thotë me bë diçka bashkë, mendoj që do ishte më e drejtë të më thoje se unë prandaj nuk po i them gjë atij me idenë që mos bëni ju diçka bashkë. Kjo s'ka lidhje fare se ju e di si janë ndarë gjërat që pas muhabetit që bë sherri atëherë, unë jam ndjerë pak e veçuar me të drejtë. Se dola unë ajo e keqja negativja, vlogu, dreqi, Mo jo, shejtani. për zotin them drejtën, unë nuk e di si i keni ju marrëdhëniet me njëri tjetrin. Thjesht Në fakti përgjithësi, ju e dini tani që jeni bërë bashkë, jam ndjerë pak e veçuar, nuk është se jam ndjerë jo, mirë që të po jam hapem të bërë- flas. Moj fakti për që çdo unë gjë. qesh me Aldin se Aldi flet 90% të kohës budalliqe, nuk do të thotë që unë jam bërë bashkë me Aldin. Ai ka një muaj që më është vënë nga mbas, hajde bëjmë diçka bashkë. Dhe unë gjithmonë me idenë që ju thoni që keni kimi bashkë, që jeni shok bashkë, dhe gjithmonë jam tërhequr me idenë që ka që ka thënë dhe Aldi që Kesena do bëj një gjë me idenë që do e bëni bashkë. Dhe prandaj po them që nuk është e drejtë pse s'ma ke thënë. Se po Jo, ashtu i thoja ka unë, lidhje, po, pse dhe s'më ke po- pyetur një herë, se unë tani po diskutojmë, nuk është se thjesht se ka ditë askush, madje as Dalina nuk e di të mirëfilltë se ç'do bëjmë. Ç'do bëjmë, ç'do bëj unë. Mi pra e kuptoj, po thjesht unë mendoj që do ishte më e drejtë më thoje Kris, ne kemi një gjë pending bashkë, që për momentin unë nuk e kam fokusin aty, se kam fokusin te diçka tjetër që është një gjë imja. Ej, se më kujtua vetë edhe audicionet edhe e kam vendosur, frymëzova të bëj një gjë vetëm, dua të bëj një gjë vetëm. Emision drejt po jo. Po, një gjë vetëm. Po bëj, më ti je superstar. Si thone? Shyqyr që të erdhë mend o zot. A mendon? O zot, pas një viti. Do eci? E Bëje. gjeta. Ti e Po, mban fix. mend jamin çfarë vrulli mori. Po për zotin. Mendoj që duhet ta bësh. Si thotë Dalina e ke yllin në ballë. Yllin ball. Vetëm mos e lër të shuhet. Jo. Kurse do të djeg. Ku do të djegësh? Ja, shë? Kjo që mban sekret, do të djeg. Çaj të bëmë, o Just. Po qa të boj më shpirt, qa të boj? U Bolli re. lodha mër, u lodha. Mirë. U lodha mër, u, Okej, u shterova mër A me ka këta njerëz. mundësi bolli re me inat topit si fillim? Po ku ti bi mër, ti bi vetës. Jo po bjeri murit, ç'a ndodhi? O zemra, u lodha mër me Klea mër, për thjesht gjen pretekst mër, për. Lexoj një mesazh, pa lidhje, unë thjesht kisha qesh, apo, ç'pun ka Klea te te mesazhet e grupit me çunat e mi mër shpirt. Me marrë tamam tamam edhe unë do isha mërzit që të shoh që i dashuri im që ka duk komike që do ikër ka me goca. Po hajde Megli tani mos edhe ti më njeh edhe Klea më njeh më mirë se se çdo njeri këtu, e kupton, nuk është normale me e bo këtë gjithë këtë skenën këtu, tu e ndjek në në vrap nëpër vilë. Vërtet është ajo, edhe fakti që Klea të ka pa telefonin dhe thotë që s'ka shumë besim te ty, kështu që mendoj që keni gjona për të folë. Ore Keni shumë pas me kohë. Ore shumë dakord me, me këtë pjesën më Megli, po ku e pa ajo besimin? Ku ku e pa ajo që s'ka besim te unë, me me kështu që është keq kuptim, me me mesazh te grupi, me çunat. Grupi grupi me çunat. Po pse si kërkon falje ti tani? Për çfarë ti kërkoj falje, mos ka arsye me me kërku falje. Me kap me ul me fol mër burrë se i keni që ku Kam gjithë ditën që po pa ndjek. Që njoni ikën ani, po pra ndiqet, thuj mund flasim, kërkoj falje. Ti gjuh top, ik, ajo merr në telefon, një me i cep, një me i cep. O Megli u fut në banjo, zemra, kam ik nga këtu, kam ik sipër, kam marrë prapë poshtë, është fut në banjo, vetëm për këtë arsye sepse nuk do me fol. Ka kokën e vet, më është dem prilli. Po mirë lej pak hapësirë pra. Pa nuk Po do më. haps, nuk do, ça do? Po du t'ja sqaroj më muhabetin, më nuk po më lën të sqaroj muhabetin, o Megli, a kupton? A kupton që do të ndihmosh ti? Apo s'ja vlen, apo? S'ja vlen, të merrem, s'ja vlen ta vazhdojmë më. S'është çështja aty, çështja është që ju një gjë ka, mendoj që thjesht O Klea, hajde mos e të çoj unë o zemër, hajde hyp në makinë. Ik se nuk dua. Hajde më në makinë o Klea. Nuk dua re, tu të ikin këmbë, ça halli ke ti? Si ça halli kam, kam hall se të rrëmbej nga njoni më. Po më as për qesh nuk më bën më. Po shpirt, hajde futu në makinë që mos të shumë gjesësh o zemër, mos Dua e të bëj se futem në makinë. Po hajde mos edhe ti vetë nuk e beson këtë gjë që po Po ndodh. Justin, a ka mundësi të më lesh rehat, nuk dua të futem në makinë, dua të ikin këmbë vetëm. A ka mundësi mos ndërhysh më në jetën time? Po hajde mos se të pak, pra ne janë bo rrotat e makinës me ik në shtëpi, nga Dua, ka mundësi të fokusohemi pak te gjëja që bëjmë vetëm pa njëri tjetrin? O Klea, shumë da, shumë dakord jam unë me ty o zemër, po a, a të kam bo, a të kam bo me me vuj ty? Kam kam Nuk është aty, thjesht a ka mundësi të fokusohemi pak unë te gjëja ime, ti te gjëja jote, se duke u marrë me njëri tjetrin nuk po bëjmë asgjë. Sa të kam pengu unë? Po dhe mund kesh penguar. Si më? Dhe mund kesh penguar, a ka mundësi të ikësh? Ik. Kështu është muhabeti do? Ik. Seriozisht e Po, nisu. Moj, shije pak telefonin. Që ka moj? Ka bërë bllok Klea Justinit. Ka bërë Klea Justinin? Po, e ka nxjerr ato fanpage-et e tyre, shife pak. A e sheh? Një muhabet kanë, moj. Që pas ka ndodhë kështu, moj ti? Nda u bashko, nda u bashko, tërkos. Shife, shef ku e ka nxjerr? Bëhem bllok Klea me Justin. Amo Genti. Qa po boni? A po ikim? Qa po kurdisni ju të dy? Do ikim, Genti, do ikim nga këtu. Në shpi, në shpi. Të erdhi një notification. Do e hap më vonë. A do më çosh dhe mu deri në shtëpi se mu ka prish makina. Të prish, a? E. Po hajde, Genti, hajde, të të çoj. Vetëm hajde, a? Se që do tjetër. Po ti apo makinë. Le, le, se nuk, nuk do vi, se thjesht po bëja shaka. Ah. Po të provoja pak zemër. Wow. Që ke Jam gocë e mirë Jam ti? robi mirë. Po njerëz në nevojë. Nuk ka njeri jo ik. Paçi, Mika! Pacin. Moj, po Genti të ngacmon ty? Ja mua, zemra, se ndiljen.